Horoskopi ditor e inte 24 tetor. Dashi, dit jo shumë e qëndrueshme do të jetë kjo e sotmja dhe në disa momente do të ndjeni vërtet të trazuar. Ju që keni një lidhje do të jeni më të urtë se sa duhet dhe mund të alini pas dore atë që keni në krah, pikërisht kur ai ka më shumë nevoj. Në pun, keni për të marrë një pozicion mjaft interesant të cilin nuk duhet ta refuzoni me njëherë. Gjendja e financave nuk do të jetë e mirë. Demi, dita e sotme nuk do të jetë ashtu si ju kishit menduar, prandaj duhet të përgatiteni edhe për momente të mërzitshme. Çështjet e zemrës nuk do jenë në gjendjen më të mirë, kështu që duhet t'i kushtoni më shumë rëndësi jetës tuaj në çift. Në punë do ndiheni gjatë gjithë kohës nën presion dhe nuk do realizoni gjërat ashtu si duhet. Ndikimi i yjeve nuk ka për të qenë as pak i mirë tek financat. Binjakët, me pak durim dhe këmbgulje keni për të arritur çdo gjë sot. Jeta juaj në çift do ketë goxha ndryshim. Do të ndërmeni plot iniciativa vetëm që të përjetoni kënaqësi sa më të forta. Në punë do duhet të vendosni më shumë rregull, në mënyrë që gjithçka t'ju ecë mirë, po u tregua të pamatur mund të keni tronditje. Buxheti do jetë delikat, po kryet shpenzime do përballeni me probleme serioze. Gaforia, gjatë ditës së sotme do jeni më të logjikshëm. Dielli do t'ju ndryshojë mendimet dhe do t'ju bëjë të ndiheni më mirë. Për ju të dashuruarit nuk do të ndodhë asgjë e keqe. Përkundrazi, mund t'i sqaroni edhe disa pengje që keni pasur nga e shkuara. Në punë do keni shumë ide në mendje dhe gjërat do ju ngatrohen. Financat do jenë shumë të paqëndrueshme dhe madje mund të duken edhe delikate. Luani, sot nuk keni për të pasur as pak probleme dhe vështirësi. Çdo gjë do e merrni shtruar dhe do mendoni për të ardhmen. Për ju të dashuruarit do jetë një ditë e bukur dhe e mbushur me momente interesante. Pra të dashurit të zemrës do ndiheni gjithmonë mirë dhe nuk do keni as pak ankesa. Marsi do të jetë planeti dominues për sektorin profesional dhe ai do t'ju nxisë të jeni më të logjikshëm. Dielli do të jetë shumë i favorshëm për financat. Virgjëresha, përgatituni për një ditë të mbushur me probleme dhe paqëndrueshmëri. Por ju që jeni në një lidhje, asgjë nuk do të ecë mirë, gjatë gjithë kohës do keni dyshime dhe nuk do dashuroheni dot qetësisht. Në punë do favorizohen projekte të reja dhe të mëdha, do ju duhet thjesht të keni më shumë besim tek vetja. Me shpenzimet mundoni të jeni të arsyeshëm gjatë gjithë kohës dhe gjendja do të mbetet e kënaqshme. Peshorja, do të zgjoheni me më shumë optimizëm sot dhe nuk do e lëshoni veten përballë sfidave që mund t'ju dalin. Ju që jeni në një lidhje, nuk duhet kurrësi të dekurajoheni, edhe pse mund të keni probleme në jetën tuaj në çift. Në punë, do bëni edhe përpjekje që nuk i kishit menduar ndonjëherë për të arritur çdo gjë që dëshironi. Për financa më të mira, duhet patjetër të limitoni në maksimum shpenzimet. Akrepi, sot harmonia, alegria dhe ngjyra do të jenë bizotruese në jetën tuaj. Çdo gjë ka për të ecur ashtu si e kishit menduar. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj me partnerin do të përmirësohet tej mase. Do i shihni gjërat me një sy tjetër dhe do jeni shumë më optimist. Në punë do kërkoni të punoni në një ambient të qetë dhe pasi t'i protestojnë të gjitha kushtet, keni për të arritur atë që doni. Në sektorin financiar do ndjeni se të përhumbur. Shigjetari, dielli do ja zbukuroj ditën sot dhe do t'ju shtojë optimizmin. Nëse keni një lidhje, jeta juaj do të jetë gjatë gjithë kohës e mbrojtur. Yje do ju mundësojnë çaste fantastike dhe nuk do keni asgjë çfarë të kërkoni më shumë. Në punë do keni çdo gjë shumë të thjeshtë sepse keni ndërtuar tashmë terrenin e duhur. Financat do e kulëbrohen tej mase dhe do të keni mundësi të bëni edhe investime. Bricapi, po ditët të silleni dhe po nuk nxituat, çdo gjë ka për të ecur më së miri gjatë kësaj dite. Nëse jeni në një lidhje, mos bëni gabimin e madh të flirtoni me persona të tjerë, sepse keni për të penduar për gjithë jetën. Në punë, mund të ndiheni gati për të ndërmarrë edhe disa rrisje, për të arritur akoma më lart. Në planin financiar ka ardhur koha të vendosni ekuilibër sa më parë, sepse përndryshe situata do përkeqësohet. Ujori, në përgjithësi euforia do të rikthehet në jetën tuaj dhe do keni plot momente të këndshme. Ju të dashuruarit do kaloni një ditë fantastike fal për kujdesit të Venusit dhe Marsit. Në punë do ju duhet të bëni edhe zgjedhje përfundimtare për të futur në një etapë tjetër shumë të favorshme. Mund të largoheni edhe nga pozicioni aktual. Në planin financiar mjafton të shmangni operacione të rrezikshme. Peshqit, dita e sotme ka për të qenë shumë e mirë nga se kishit të ndëruar. Yje do t'ju mbështesin tej mase ju të dashuruarve dhe gjërat mes jush dhe atij që keni në krah do të ecin për mrekulli. As vetë nuk e kishit menduar se situata mund të ndryshonte kaq shpejt. Në punë do jeni pesimist në mëngjes, por me kalimin e orëve çdo gjë do të ndryshojë. Buxhetin duhet ta keni paksa nën kujdes.